tregoj më detajisht. Flora, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, Flora. Mirëmëngjesi, Agron. Mirëmëngjesi, Delfina. Atër, Flora, paka shumë ne i përmendëm temperaturat ti i ke të detajuara për atës e qëfar moti parashijet të bajsat mbi vendin tonë. Qysh po duket fillimisht? Po, pa tjetër, sot është paka shumë me temperaturat të ngjashme, si kurse edhe ditën e djeshme. Temperatura minimale për sot shënon -3°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 16°C. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, në Prishtinë temperatura minimale shënon -2°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 15°C. Në Pejë temperatura minimale shënon -1°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 15°C. Në Prizren dhe Gjakov, temperatura minimale për ditën e sotme shënon 0°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 16°C. Në Istok, temperatura minimale shënon -1°C, ndërsa maksimalja Celsius. Në Junik, temperatura minimale shënon -1°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 14°C. Në Dragash, temperatura minimale shënon maksimalja do të arrijë në 13°C. Perisa minimale shënon -2°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 15°C. Temperaturë të njëjtë kemi edhe në Gjilan, ku minimalja shënon -2°C, ndërsa gjatë ditës maksimalja do të arrijë në 15°C. Në Kamenic, temperatura minimale shënon -2°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 16°C. Në Besian dhe Mitrovic, temperatura minimale shënon -2°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 15°C. Dhe në Malishev, temperatura minimale shënon -1°C, ndërsa maksimalja do të arrijë në 16°C. Ky është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme. Kemi edhe disa ngjarje që do të bëhen sot në vendin tonë, po jo, disa prej tyre mund t'i veqojmë tani. Patjetër, Delfina. Në orën 11, Ministri Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, Arbrien Agafsi, do të marë pjesë në hapje në ekspozitës së punimeve shkollore Kosovë-Shqipëri me temën e pavarësisë. Në orën 11, po ashtu, Kryetari Federatës Sindikale të Punëtorëve Teknik të Sektorit Privat të Kosovës, Jusuf Azemi, do të ketë takim me Ministrin e Shëndetësisë Arben Vitia, ku temë e bisedimeve do të jetë pozita e punëtorëve teknik në Spitalet e Kosovës. Në orën 10, Instituti Albanologjik në bashkëpunim me Kolegjin Universitar Wisdom nga Tirana organizojnë tryezën e rrëmbullakët me temën Shqipja, gjuhë evropiane. Dhe në orën 9, Grupi për Studime Juridike dhe Politike organizon konferencën vjetore Par Progresi Kosovë 2023. Marrën pjesë Kryeministri Albin Kurti, Shefi Zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Zunjok e të tjerë. Këto ishen edhe disa prej ngjarjeve e sotme. Po, Flora. Faleminderit shumë, Flora. Faleminderit shumë për informacionet. Faleminderit dhe juve. E gjithë mirat.